Dhimbja e fytit me temperaturë. Janë të paktë dhe shumë e fatë ata që gjatë dimrit nuk preken të paktën një herë nga dhimbja e fytit shoqëruar me temperaturë. Por a din ta trajtojnë? A kemi gjithmonë nevojë për mjekun gjatë një temperature stinore? Dhimbja e fytit është problemi më i shpesh që haset tek fëmijët dhe të rriturit. Infeksionet e bajameve dhe faringut që shkaktohen nga viruset dhe bakteret e ndryshme japin dhimbje fyti, ndjesi ëndje dhe djegje. Zakonisht, pacientët pyesin se çfarë mund të bëjmë në kushtet e shtëpisë. Për ta kuptuar më mirë këtë gjendje, le të flasim pak për fitopatologjinë, mekanizmin e formimit të sëmundjeve. Bakteret natyrale të florës tonë janë ekuilibër të plotë mekanizmin tonë mbrojtës, por në qoftë se ky mekanizëm dobësohet totalisht, atëherë këto baktere të dobishme shumohen dhe krijojnë infeksionin. Në këtë rast, sëmundja nuk është e rëndë. Dhimbja e grykëve që shihet pas konsumimit të gjërave të ftohta janë të këtij tipi. Ushqimet shumë të ftohta shkaktojnë tkurjen e enëve të gjakut në bajame dhe faring, duke ngadalësuar qarkullimin e gjakut në këto zona. Si pasojë, ushqimi, energjia dhe qelizat e bardha, qelizat mbrojtëse, ndryshojnë drejtim, duke prishur ekuilibrin mes baktereve natyrale të florës, duke lejuar kështu shumimin e tyre. Ngritja e temperaturës vërhet shpesh në këto raste. Me stabilizimin e qarkullimit të gjakut në zonat e prekura, ky infeksion përmirësohet për një kohë shumë të shkurtër. Nëse në trupin ton hyn një bakter me të cilin nuk kemi pasur kontakt më përpara dhe vendoset në këto zona, pra në bajame dhe faring, të cilat përbëjnë kalane parmbrojtëse, atëherë shohim një infeksion me edem, dhimbje dhe temperaturë të lartë. Edhe po ta prekim qafën nga jashtë, ndjejmë një nxehtësi të pazakontë. Në këtë mënyrë, duke dhënë një përgjigje të shpejtë për një kohë sa më të shkurtër ndaj këtyre mikrobeve, mundësohet formimi i mekanizmave mbrojtës dhe parandalohen bronkitet e pneumonitë. Faktorët e përgjegjshëm për infeksionet e fytit: tonsilitin dhe faringitin. Bakteret e florës së kavitetit të gojës. Këto janë bakteret që gjenden në indet tona, zakonisht bakteret të dobishme, viruset ose bakteret e marra nga jashtë trupit në ambientet e hapura. Fillimi dhe ecuria e sëmundjes së shkaktuar nga grupi parë ndryshon me atë që shkakton grupi dytë. Çfarë duhet të bëhet në këto raste? Duhet që zona e fytit të mbulohet vazhdimisht. Përjashtimi vetëm janë infeksionet e grykëve tek fëmijët, të cilat shoqërohen me edem masive e cila pengon frymarrjen edhe me hungërim. Por këto të fundit përbëjnë një masë shumë të vogël të infeksioneve të fytit, që duhet të dërgohen urgjentisht tek mjeku për të marrë ndihmën e duhur. Është e gabuar dhënia e ilaçeve për uljen e temperaturës tek fëmijët deri në 5 vjeç, nëse temperatura e matur në aksil, në sqetulla, është më pak se 39 gradë Celsius. Në këtë rast, ju do të shpallnit armë pushimi në luftë me armiqt më të pamëshirshëm, por tek fëmijët që kanë kaluar konfuzione, më parë duhet të veproni sipas këshillave të mjekut përkatës, duke filluar nga mosha 6 vjeç dhe më të rritur është totalisht e gabuar përpjekja për uljen e temperaturës. Dhe tek të rriturit është totalisht e gabuar përpjekja për uljen e temperaturës. Efekte shumë të mira jep dhe zgjerrja dhe pirja e mentes. Mentja me vetitë e saj kundër edemës në të njëjtën kohë pakson dhe dhimbjen e fytit. Mos u përpiqni të ulni temperaturën kur sëmureni. Të mposhtmet nuk janë të vlefshme përpara këshillave të mjekut që jeni vizituar ju ose të afërmit tuaj. Ato hynë në kategorinë e njohurive të përgjithshme mjekësore. Gjithashtu, vëmendje i kushtohet një gabim i të rëndësishëm temës së shërimit me anë të ilaçeve të pacientit me temperaturë të lartë. Këto raste fatkeqësisht dhe në botën e mjekësisë vlerësohen sipas njohurive të marra shablon. Fillimisht, ja disa informacione parafrake. Temperatura normale e trupit të njeriut është afërsisht 37 gradë Celsius. Temperatura e gjakut ton është afërsisht 38 gradë Celsius. Temperatura 37 gradë Celsius e matur në aksil, pra në sqetull ose në zonën inguinale, pranohet si normale. Temperatura e matur në vesh, në pjesën e brendshme të gojës dhe në rektum, pra në zonën e trash, mund të rezultojë 1 gradë më lart. Gjithashtu, temperatura ndryshon, mund të rritet ose të ulet tek femrat në periudhën e menstruacioneve. Matjet nga veshji mund të na gënjejnë për shkak të transferimit të temperaturës si rrjedhojë e ndryshimit të ambientit dhe nxehtësisë nga veshji i jashtëm deri te timpani. Temperatura e trupit ton rritet edhe kur ushqehemi me ushqime të pasura me karbohidrate.
si dhe pas ushtrimit të aktiviteteve fizike. Është interesante se si të gjithë ne, kur shohim një njeri të sëmur me një impuls të pavedishëm, sigurohemi që ai të jetë i ngrohtë. Trupi ynë mundëson termoregullimin me anë të cikleve homeostatike, duke adaptuar diametrin e enëve të gjakut, sidomos atyre në lëkurë, sipas temperaturës së jashtme dhe lëvizjes së nxehtësisë përreth, si dhe duke përshtatur sasinë e gjakut që kalon në to, duke djersitur dhe duke sekretuar mediator që rrisin temperaturën. Ndonjëherë, pavarësisht se gjendemi në mjedis me temperaturë normale, trupi krijon ndjesinë të ftohtit duke bërë që të mbulohem e në këtë mënyrë të rrisim temperaturën tonë. Si formohen sëmundjet me temperaturë të lartë? Faza e parë. Duhet që shkaktarët si bakteret, viruset ose prionet, pjesa të përbëra vetëm nga materiali gjenetik, të hyjnë në trupin tonë ose të gjenden atje paraprakisht, si për shembull virusi herpesit që shkakton vezikulat e buzët. Faza e dytë. Duhet që një shkaktar të shumohet sipas programit të vetë dhe në këtë mënyrë të përpiqet të dëmtojë. Në qoftë se gjatë fazës së dytë, sistemi ynë mbrojtës nuk e zhduk shkaktarin, kur sistemi imunitar nuk e regjistron shkaktarin me anë të qelizave të kujtesës, ose kur trupi ynë ndodhet në gjendje dobësie, shkaktari i sëmundjes shumohet me një shpejtësi marramendse dhe fillon të dëmtojë trupin seriozisht. Pjesa më e madhe e baktereve dhe viruseve nuk mund të shumohen lehtësisht në temperaturën normale të trupit, por në qoftë se ne ekspozohemi në të ftohtë, në qoftë se temperatura e trupit ulet si pasojë e keq ushqyerjes dhe kur sistemi ynë imunitar mbrojtës nuk e njeh shkaktarin, bakteret dhe viruset, atëherë ato futen dhe rinë në pritje, fillojnë dhe të shumohen. Faza e tretë. Sistemi mbrojtës e analizon shkaktarin dhe reagon ndaj tij. Një pjesë e përgjigjeve të sistemit mbrojtës janë specifike dhe sulmojnë direkt shkaktarin, kurse pjesa tjetër janë masa parandaluese të përgjithshme, por të gjitha këto ndërlidhen me njëra tjetrën në një mënyrë të komplikuar. Faza e katërt. Shkaktari mundet nga sistemi mbrojtës, shërimi dhe veçoritë e tij regjistrohen nga ky sistem, kështu që kur ne të riekspozohemi me këtë shkaktar, do ta zhdukim pa e lejuar të stimulojë sëmundjen. Trajtimi fillohet nëse trupi ka pësuar dëmtim, rikuperimi. Temperatura e lartë është një masë parandaluese përgjithshme, do me thënë, një gjendje mobilizimi. Shkallët e tjera të mbrojtjes lidhen pikërisht me të. Rritja e temperaturës ul shpejtësinë e shumimit të mikrobeve. Fjala mikrobe përfaqëson dhe viruset dhe prionet, pavarësisht se ato nuk hyjnë në klasifikim si mikrobe. Gjithashtu, ajo rrit qarkullimin lokal dhe sistemik të gjakut, duke transferuar qeliza të bardha, qeliza mbrojtëse dhe ushqim në fushën e luftës. Si për shembull, marrim rastin e tonsilitit, kur pim vazhdimisht pije të ftohta, ose bronkitin ose pneumonin kur jemi të djersitur që ndrojmë në vende ku fryn erë. Menjëherë, sa fillon sëmundja mikrobike, trupi ynë vendos etapin e temperaturës mbi normalen, duke rritur qarkullimin e gjakut veçanërisht në zonat e inflamacionit. Rrjedhimisht në ato zona arrin faktorët mbrojtës dhe burimet e energjisë që ato përdorin. Kur temperatura i kalon 37 gradë Celsius, shpejtësia e shumimit të mikrobeve ulet. Ndonjëherë nevojitet një rritje kaq e madhe temperature, sa që gjatë rritjes së saj kemi ftohtë dhe dridhemi. Kur kemi ftohtë, mbulohemi duke e mundësuar ruajtjen e temperaturës. Kur dridhemi, muskujt tanë prodhojnë nxehtësi shtesë. Duke kuptuar se çfarë do të thotë trupi ynë dhe duke u mbuluar, ne japim ndihmën tonë në qëllimin e tij dhe zakonisht pas 1 apo 2 orësh djersitemi dhe shërohemi. Për shembull, në rastin e fillimit të infeksionit të bajameve, kur i ndjejmë grykët të skuqura, duhet ta mbulojmë direkt fytyn që të rrisim nxehtësinë dhe qarkullimin e gjakut në atë zonë, duke fituar kështu betejën që në fillim, ose në raste të avancuara kur këto masa janë gjithmonë efektive. E si përfundim, nuk është e drejtë të ulim temperaturën tek bebet. Temperatura e lartë tek të rriturit nuk shkakton ndonjë problem serioz, përveç se rasteve të rritjes anormale më e madhe se 41 gradë Celsius, kështu që nuk duhet të shqetësohemi dhe të shkatërrojmë sistemin imunitar me mjekime që ulin temperaturën. Kur ta provoni do të shihni se sa shpejt do të shëroheni në rastet kur nuk mundeni ta ulni temperaturën. Përveç kësaj, nga që ju do u jepni mundësi reagimeve mbrojtëse të formohen shkallë-shkallë, sistemi mbrojtës do të forcohet me kalimin e kohës.